Qeveria e Britanisë ka humbur dhjetra miljarda pound nga mbashtrimet në vitin e fundit me shumicën e organeve publike të paaftë për të kuptuar shkallën e problemit, deklaroi mbikqyrësi i pavarur i shpenzimeve publike. Zyra Kombëtare e Auditimit tha se llogaritë e qeverisë treguan për mbashtrim me një vlerë totale prej 21 miljard pound në vitet financiare 2020 2021 dhe 2021 2022 nga 5.5 miliard pound në dy vitet e më parëshëm. Prej tyre, 7.3 miliard pound lidhëshin me skemat e përkoshme të COVID-19 shumicaj të cilave përfshinin kredi për bizneset. Kosto e mashtrimit mund të jetë shumë më e lartë theksojnë bikqyrësi duke treguar shifrat e mashtrimit në mes 33.2 miliard dhe 58.8 miliard pound vetëm për vitin 2020-2021 për jashtuar shpenzimet e lidhura me pandemin. Si pas zyrës komtare të auditimit, shumica e departamenteve e qeveritare kishin pak aftësi për të luftuar mashtrimin apo edhe për të kuptuar se sa i madhisht e reziku. Përveç humbje së parave të taksa paguazve, kjo kryon rezikun që njerëzit ta perceptojnë mashtrimin dhe korupcionin në të gjithë qeverin si normale dhe të toleruar. Nëse nuk trajtohet, kjo mund të ndikoj në besimin e publikut në integritetin e shërbimeve publike, e theksojnë ekspertët. Pozicioni i Britanisë në indeksin e perceptimit të korrupsionit të Transparency International ra ndjeshëm vitin e kaluar që i atribuohet uljes së standardeve në qeveri dhe kontrolleve mbi përdorimin e parave të taksapaguesve. Ministri i Financave Jeremy Hunt deklaroi së fundmi se lufta kundër mashtrimit me taksat dhe përfitimeve shtetërore ishte prioritet për qeverinë.